Çka bo me kush? Kush? Po, Kush me kush ta boni këto, po? Po, është në rregull bre bir kështu me më. Astrit, e di shumë mirë se sa mundesh me gjujt gurin ti. Dhe që do me thonë shësh? Jo mi këthi, po ki për t'i vjell krejt që ato shka ja ke bo e donit. Çka me bone? Që e vetmi arsye pse s'kom dashur më kthy në shtëpi dhe pse kom nejt sa ditë jashtë, që kjo se prej pyetjeve të juve, prej presionit ku je, çka ke bo, pse ke me bo, që e njëjta në kero të ndodh. Ti shoku i donit je, ha? Po, valla. Ah, qafirët, bre. Ma morën qafë djalin. Mos e mërzit. Tja që një foto e donit. Ha. E don çka u bo? Astriti ka him banes babës. Qysh? O e don? Unë këma ta vra djalin me dorën teme o qeni plak. Nëse ke për një gjak, merr ma shpirtin mu. Mos ma prek djalin. Po qele bre don, po qele bre, qele bre në një tonë qele. Unë po du me t'i lona amanet ty, babën edhe nënën, se po du me shku te ja kom du. Shko ti, lirisht. S'un kam e pru punën e si lepër të më vjen të kamtë. Se s'baj si fëmijë unë e kështu. Ngam burja. Ngam veç pak, të lutna. Hajde freshkojmë. Hajde freshkojmë, të lutna. Rezervoj biletet. Për një me a? Rezervoj biletet. Ama nga? Ha. Mos gabo, norës mi tregu. Hiq. U kry. O, shta ki me pa? O, krejt, zhaka mi krejt. Je hobë? Pse e kere në kantinera? Una, ma halës, për të ti ku më rajf. E tash baba, jeni mirë? Po, babës, mirë jam. Besom. Mos baj galje për mue, hiq mos u mërzit. Gjysh, s'po rrijet pa juve bre. Ka thonë axhë se ka me ardhë, dhe maje men, se vjen aj. Aj kur ta thoja atë fjalë edhe e man fjalën. Fol, shka do pi Edonit? Unë? Du me që më lanë rahat. Me kry punën tem, s'u më intereson, as du me një për atë. A çka i ke bo Edonit ti që s'po të le rahat? Po që të intereson ti që i kom bo unë Edonit? Mua? A ki mledh badema nga zibab në era jo? E zbe, kqyre punën tane, lem rahat me punë të mija. A i të di që të ka zate këshara në baski ti ajo? Ka hu maja mot. Nuk sharon dru me baskia kërkush sot. E, e, dhe dhe t'jemi lukt makiatës ketë në për qa shihet, që tash mafia që po mbosha? Jo mangup, po unë jemi pa shpirt. Lem një rahat. Nga më që tham. Veç një kime i mungon Edonit, babës vet, nanës vet. Gjenazën në për qendër ka me ta shetit. Jo, jo, moj altin, se sot derdha veç me të kallzu. E për alti kina mu marrë vesh tjetër kund. Kështë e ikë në Belgi, a? Kush be? Kush ka ikë? Jo, vaj, a i ketë botën ta shetit. Pa i nuk o tradhtar si ti. A ti veç këne pari jetu sill. Pra unë ku marrë për në Sloveni. Halle ti mangup, gjelozët. Janë të plasë, janë të bo pare. Kush i ka kallëzu për këti, se ka shku në Belgjik e done? Baci Ali, Luani në telefon. Çfarë do që të kish nevojë, lirisht në këtë numër më thirr. Shumë faleminderit bacit. Pasi e largum Edonin, beso jam rahat ushti. Mos u mërzit bac, se krejt kanë m'u rregullu. O, s'i njefti bacit ato. Po idiota ishin bre ata bre. Ha. U takova edhe me to bac. Ti mos dil prej banese. Thash edhe parës, çfarë do që të kish këtu jam une. Dashta bacit shoqen me shku me e marrë, se nuk ishte bash mirë. Po i s'po di çka me bo bacit. Le Edoni tha, le të rrijë te dajt, mos të mërzitet ma shumë te shpia. Ani, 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 ju qysh thoni. Qështu bac? Që kam kohë, vi të shof ma vonë pak. U bo, u bo bacit, faleminderit shumë, që bacit kujdesu për veten. Pse edhe unë nuk shkoj me rahatu me i kallëzu krejt fije për pe bacit Ali. Ta rahatoj për në pak. Mirë, hajde. O bac Ali, mos u tut be ti se krejt kena m'i rregullu në vend. Ishalla bre mik, ishalla po. Babën qysh e ki bre, qysh është baba? Mirë është baj. Po s'mina fort e fort, e rahat është, po ti du me të rahatu. Edhe maj men se kena m'i vra krejt një ka një. Mos bre, mos bre mik se fjalë, o i lirë. Duhet me menu mirë bacit. O, O bac, krejt planet Edoni me, m'i ka kallzu. Ai ka shku jashtë, mu rahatu pak. Si të kthehet, kena m'i vra krejt. Maj men që të thëmë. Se bac, me atë Luanin jam tu nejt ditë për ditë. Që bile, malti jam une. Mos bre bacit, mos bre. Ti edhe Edoni s'jeni be për kësi punë bre. E, ju jeni njerëz familjar jeni. Ngoje bacin çka po të tham. O bac, e di be po, na kanë hipe për mi kryeve na kanë hipe. S'po durohen më. Edhe një me bac Ali të kishin rrejti, ja? Pa, s'mujtë me di qish, t'ja znosh durët e t'ja rosë ishin kryja. He, bre bacit i kam bo do vjetë. Po kur ishim të ri, na pleqt shumë i kemi respektu, bre. E, i kemi nderu. Po as me sy s'kemi guxu me i kqyr prej respektit. E ku mo me çu dorë? Haj. Po, Zoti ashtë i madh, ai na shëton ve. Dije këta. O bac, ti rri rahat. Se Luanit këtu pari krejt i tutën. Unë e këtë majtëm të nejtë. O djalë, unë e du me mshel të punë. Mos ma luj bre trunin. bre. Ku gjë me mshel? Po jo, ve çfarë ti. Bile Edoni më tha mu sill kënej pare. Edhe me të shiti si, në helë beqi diçka, ja shte ka kam të minje. Oh, bre, n'dorë të kujnë pas ka lonë, bre. Ja. O bac, ja, mu asë më besona, po unë e kram, ushtrinë e krim, bile Edoni s'e ka, bile për armatim, unë e numër një jam konë, edhe jam ala. O, ti djalë, zemra shka është, zemra. A, bac, të lutna, në që këto, unë e trup s'kam, ama zemër kam, këtë zemër jam. Edhe, ngo bac Ali, hiq mos u mërzit, krejt kina m'i rahatu, një ka një. Babi, pse s'na ke tregu që janë tu ardhë? Na vetë kemi dashtë me ta bu surprizë. Jo, trego tash, a e maj ka që fjalën që theshe, s'keni me ardhë, s'keni me ardhë, a thash? Vlau, 10 herë në ditë ka thonë nën, që be hecë, se s'po rrijet këtu? Qika e gjigjit. Ani, a i ke mësu venet këto, a ke dalë me shetit, më mi tregu venet, a veç ke nejtë n'shpi? Jo, kemi dalë me babin edhe me shokin e axhit. Oh. Me zonin, na? Sa mirë. Kush është ai? Shok i hoxhit. E një shok e kam që s'di sa herë më ka thirrë me ardhën këtu, kjo shpia e tij është, po s'kemi mujtë me ardhë dhe që, kismeti tash E sill, e sill për me ardhë. E sill, po. E bile ta thirri ta shoh se më ka marrë malli dhe me pas si kom pa mati. Valla be vllau, kur rrike vet, çfarë shpije na ka lon neve, s'di çka të tham. Jo, jo, ja ka dhonë zoti, shyqyr, shyqyr, shyqyr. Do, do të kësi njerëz për kësi raste, mu gjinë. E pse s'po vina me jetu? Këtu, Që a? sa mirë, po me jetu për krejt këtu. Kshere, bre, në çfarë qetësie këtu, ku e na mësu në qetësi të zetë gjumi këtu. Çka i të fune e na mësu me pas, po të ere, fëmijt, kerët me me të koqit para kamve. Jo, bre, çfarë ti? Valla be vlla, veç a dojshe me punu, se me gjumin i lajshe durt këto. Babi vetë sa ka nis me punu. O, super. Çka i të fol, bre? E? Ku more ke gjetë punë? Po vlla, ti e di që unë e kam diplomën për shtjellë. Ai shok jot, më gjeti një vend pune edhe që ati ja kum fillu tash. O, halal të koft, valla. Halal të koft. Njerëz me vjet vinë, e thojnë jo s'po gjejna punë, jo është vështira, ka ne kënej kur da. qenë njeri punëtor. Kur t'je i punës, e gjen punën e javës. Që shton këto? A do me punu? Nora, t'ja mërzitesh vetë, shpi kur jetë, jo? Jo, knaqna. Oh, kjo është e mirë, bre, Nora e Gjigjit. Qika jam. Vazhdoni veç tash lagja që çdo këtë se një një me qetësi koka. Vazhdoni. U fal. Nëse çka ka të re, s'po më kallzon, a ka ndodhur mo diçka pjatë e jerit. I, jo, jo, diçka. Jo, najsan. Mirë është qetë, qetë. Mirë. Nora, që e të babit pak? Shko ka dhomë? E ka ngri kryt ky djalë. Nuk ka kush që shtin me hek dorë. Me pa qysh jo është u mundu me organizu që me mujt as në burg mos me ra, edhe mos mu vrejt kur që që ashtu bo. Po, bre, nëse të thash edhe unë atje kësa kesh atje, pishesmi krejt, bëmi pare, kena na pare, edhe tash jam të punu, kena pare, largo e pjatit. Se veç ti mundesh me bo ata. Boll po munona, bre. Boll po munona, po ja. Shaj s'pja lem pelute, hajde të shkojmë këtu që edhe që tash i tash, hajde rrina që to bile. Veç ta largoj, bile një, një periudhë caktume mos të kthehet hiç atje, hiç me qata njerëz. Se mu pak a shumë kallzoj diçka, tha, për që ta ju kum pru juve, këtu ju kum siguru, që ti kryun atë punë. Po e vetmja ti je që mundesh me largu ata. Se mu së të ngu kohën e fundit. Po, po, krejtve na ka largu qështu. Nanën e kish qu të dajt, babën e kish qu të një shok i veti n'banes, neve knej, s'di. Bile, bile, kohën e fundit, veç me një farë Luani është nejt. Që, që... Po ato po kallzojnë për ata si shumë i rrezikshëm është. Po edhe ky Luani kish problem, me që ata të njëjtit si e doni. E baba e nona, po mërzitën? Qysh s'po mërzitën? Ki ka bo pike pes. Një anej, një kënej, s'po dihet a jena familje, a jena kojshi, a jena kushere, as... S'di edhe që të kallzova për babën e për nanën. Mos gabo mu kallzu që pe din ti. Babën që e ka qu te ai shoku i vet në banes, nanën të dojt, veç mos u vrej që pe din. Pa. Nashta të kallzon vet ai. Pa janë sigurt pare ku janë. Po bre ku nat. Sigurt, na për të sigurt i ka qu tash, n'dorë zotit, s'di. Inshallah ki e gëzon, ki shokin që ka këtu, inshallah e mush mena. E ma një kohë këtu, e na shti. Inshallah valla ku nat se me punë me çka të ka, krejt i lo veç ta shoh që u largu prej shtyne punëve. Me punë me krejt i nxojna. Luan, që ka tre? Dikush po na përcjell për afër. Për? O tu na shpionu dikush për neve. Ku pe din ti? A ku pe din Astriti që ti ke shku në Belgjik? Move. Po s'ka marrë vesh ta? A thu mos në ka ba dikush në aeroport? Jo po vlla ti hala tu shku udhës për aeroport, ai e dike që ti e nis. E, kush ta ty që e din? Kesh me ta e zuna me telefon në dorë. Pse s'e kryte punën? Se njëherë unë burrninë e kam me vërejtje. E pastaj nuk foli unë po fol plumbi. Hmm, domethonë edhe këto pare do të me pas kujdes shti. Edhe mos u doj prej familjes shumë. U kry pra. Të lutna ti sa ma shumë ka baba sellu. Vlla të kam bën çka të bësh ka baba sellu ma shumë. Edhe hajde pa merak. Hajde. Nora, pse nuk po regjistrohesh këtu në shkollë, mas pushimit veror? Qysh, ju atje unë këtu, kurrë n'jetë. Po e zemër veç, po më pëlqen veni, po më duket shumë ven i mirë. Thash mos po ki qef me nejt këtu. Jo gjysh, kurrë nuk ndodh, po a po më kallzon diçka drejt? Po nëse e din gjigji, me gjithë qef. Gjigj, çka u tu ndodh me axhin e me gjithë neve? Kurgjo gjigjit. Ë Axhi e ka ka fillu me një biznes të ri, edhe U trullov pak, ma shumë po merret me puna ne ka biznesi, qështu se ju kurgjo s'ka gjigjit, pse? Jo, s'munesh me mashtru, na e kemi naj zor, e di unë. Jo, shpirt, nuk kemi naj zor, me pas axhi naj zor, a kishim mujt na me ardhë këtu, a? Jo, zemra e gjigjit, mos i meno ti këto sene, a pe sheh na shumë të lumtur jemi. E di unë kur jena të lumtur na, na kafen kurrë në shpi s'e kena pi. Gjithmonë kena dalë, kohë të fundit as në shpi, as me dalë. Nga zemra e gjigjit. Axhi është shumë i koncentrum qëtash në punë. Ai po munohet për neve për me pas na një jetë ma të mirë. Gjigj, nuk jam e vogël, m'duket jemi te kërcnu. Nuk bën me menu kështu Nora. Okej? Këto tema nuk janë për ty. Na me axhin jemi tu menu ku me të regjistru në shkollë ty, qysh me ja bo me ta bo një jetë ma të mirë ty. Ti nuk guxon me menu kështu. E di që s'jam për mu, po e ndjej bashkë me juve. Unë jam rritë te pa axhin n'disponim, që tash s'jam te pa axhin më qashtu. Të thash zemër që është shumë i ngarkum n'biznes. Ai po mundohet me na bo një jetë ma të mirë. Ai në fillim nuk guxon me pas humbje. Për qata, edhe unë të premtoj që kemi me kon hala ma të lumtur se që jena kon ma herët. Tash, a kena mu kthy bashkë? Pse nuk po dalim bre mu shetit çik nej? Bash më pëlqej që kjo lagje, a dalim e ecim pak? Gjigj, të veta, a kena mu kthy bashkë? Po, bre zemër, normal që po. Veç që po m'doket, nëse nuk gaboj, axhi e ka pagu këtu shpin për një muj, me nejt ti me babin, masi jeni këtu hala. E nashta për qata ju bjen me nejt juve pak ma gjatë. E kuptova, e kuptova, amo Gjigj, unë s'e meritoj mu rrit me zemër të thyme. Shpirti i Gjigjit vete. Po hajde vetë zonë. Qysh të kam? Si je? A je mirë? A je A mujte? Më laj se ti, a je mirë? Që e gjallë ti? E, ma valla se beso për gëzime se më ke lutë me ardhë, s'kum mujtën, ama edhe në momentet ma të këqija m'i çele dyrt valla. Jo be mos tani, veç ishalla rahat është ti. Ish. O Xhon, ma së shumti e kam Nora të më dhimt. Se këtë punë e kisha kry shumë mot jone, edhe shumë letë. Po kjo shumë keq u ka bo edhe më doket se o tu vrejt çika. Për atë edhe s'jam të livritshëm. Vallai për ditë kena dalë me vllavin tan e pash çikën që i kish ra diçka në mazum. Çka tash be, shumë e mençme është o Xhon. Me njëri merr senet afër zemrës saj, me mu ka rritë ma shumë se me babën e vet. Mhm. U e dënë. Dorëzoje be ma mirë, lene ta thejnë qafën. O Xhon, nuk e kam be të parët pa shat madhin zot. E para, shok. E dyta, e ditën rastin se për çka bëhet fjalë. Në vend se me kontribu ata, me nimu mu, e me, me ma lehtësu, shembull mu bo, kqyr çfarë situate më kanë pru mu. Po ti si e range ative me ranë këtë grasë? Çfarë familje ki tive? Begzon, kur ta rahatoj njonin dhe, atëherë edhe kam u rahatu, edhe kam u largu. Po mase ato s'kanë me të lonë, edhe ato kanë me morë hak. E di sa peshenën ato. Kur ato s'un marrin guxim me ju dalë punëve përballë. Hajde, hajde hip në kerr shkojna ta pina ka një kafe. O thënë, janë të më pritë mrejna edhe mos dyshojnë ma shumë. Hez ti unë të thirrë ma vonë është. Hajde pra. Hajde, hajde ndëgjojmë. Hajde, hajde, me të mirë, hajde të. Hajde. Aj, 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 aj. O Luan. Po, bac. O Luan bacit. Ngo bac që po tham, prap ka ardh ai pisi te dera. Po? Po, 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 po. Mos e çel derën bac, rri i lirë. Tash e kryjmë këtë punë. E ani. Ani bacit, ani bacit. Ani, bac. Ani, ani. Oh, ej bre, ej bre. Çka të thashë unë ty be? Kush je be vlla ti? A be vlla kqyre punën tonë? Ti me pleq mirë është, a? More s'ka që të intereson ty? E, ti me gjithë tanë jetën që me vajtu, o idiot! Ma, ma, ma ngufi që të kak. E po hajde pra, për hajde na koft. Shko qatë vllavin e ti, qatë maturtin, e shtim pick-up edhe me objekto. Kush keve? Aj, që keni me e pesë është të më shku shumë mirë. Hajde për një që kilo të të Hedan. Nora krejt është tu e vrejt situatën. Kush ka tregu? Kush nuk i ka tregu? Thjesht çika nuk është e vogël. Edhe dytë shumë mirë e dina sa është e kfjellët. I din senet. Për si ka tregu dikush? Ka shi dikush në mobe? Thu vllavi më s'ka fol nëse. Po cili vlla bre ka fol? Kërkush nuk e din atë muhabet ashtu. A e din çka më tha sot? Tha unë e di që jena të kërcnum si familje. Më pytke prej kujt jena të kërcnum. Këtu ka folë me dikush një. S'mundet me qatë shumë ajo, unë un të kuptoj se është e kthjellët edhe, edhe na vrejna ma. S'di, unë përveç, përveç Jako, s'besoj që ka folë dikush. Edhe pse edhe i thash be mos fol Jako. O, nuk është punë Jako e don, nuk është punë Jako, qika tha, unë e axhën tem e njoh edhe frymë kur të merr, edhe e ka vrej qika që nuk je mirë. Thojke, na çdo ditë kemi dalë, kemi pi kafe bashkë. Tash as në shpi s'po mundemi me nejt bashkë. S'ka nevojë me fol Jako këtu. Kjo është e vërtetë, e ka të mungesën që më është me parë mas në sto. Pas mujtë mund zerti me thonë që edhe edhe unë s'jam të nejtë shumë me axhën, ti merr edhe pak edhe për mi veti, merr Merr edhe pak edhe për, për mi veti, që thu edhe me mos mëso të nejtë, s'jam të e pengu vetë qëllimisht, du me lonë rahat. Hiç s'pe marr vëlla unë për mi vete. Po ti s'po do me marrë për mi veti se mu po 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 do me më qitë keq. Lehtësoma pak mu bile. Qysh më ta lehtësu ma shumë në ty e donë më fal? Qysh më ta lehtësu ma shumë e rrajta qikën, a gjashtë u investu në biznes. Oh, biznesmeni ma. Shumë mirë pas ke thonë. Po sh, zotin. Shumë mirë pas ke thonë. Te je ardhë në qasi gjendje se po na nin qajo qikë. Te ke pru punën në qasi gjendje, një familje shumë rehat, shumë të lumtur, komplet na jetën ashtë në dhej për zgjalli, kfillu. Lej më këto sene. Prej fillimit më janë nisë edhe me ta spjegu ti se çka du me bane, çfarë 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 qëllimi kam unë. Ndihmën e barë për ti unë e kum kërku të lutna, ndihmon në qëtë rast. Rri, larg me, veç sa t'ja djalën të në fund. Ti tash bashkë me Norën, bo është për me mësu mu. Qysh po ja bojmë? S'po më intereson këto mendimet e tua që unë nuk jam të dashtë më të nimu, mos me dashtë më të nimu, të kisha lonë qëto dhe kisha ecë në shtëpi e baba. Kështu që këto mendime të lutna mos m'i thuj edhe një herë. Ri. Ideja është çka po dojna me bo. Çka po dojna me bo, ti mu me mlonë të qetë mi kry mendimet e mia, ne para bo, para Norës kena me bo blef, prej të. Kena të të nërtë, se tash do të dalë. Kena me lujtë lojnë në për tash. Kishe se të ndodhë sen, kena me marrë mas veti që të 2-3 ditë, non stop. A i të kuptu? Qysh me marrë me vete, Qe? e kupton qika që nuk Kena me është kesh me zor. Kena me munu maksimum që m'ja zbut pak, m'ja largu atë. Se kjo e- veç se e ka fillimin si ashtu po thu ti ka vrejt, se kjo e ka veç fillimin e dyshimit. E sa është fillim mëjna m'ja pu. Qëto 2-3 ditë kena me marrë mas vetit para mas, edhe veç kena me kesh, kena me konë të lumtur, kena me bo... Qëtë rënë, lene mu. Sa të mund është larga mu ti, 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 ti mendoj atë punë të mia. Hajde tash mos e të pra, të ngova, erdhëm këtu. Në rregull. Okej. Merë ta, edhe, edhe mos jeni tash më njëra, të vërejmë se edhe, edhe këtë mundet më na vrejt. Qysh kem ne kështu të nejtë është, hajde në ora të kës, edhe e din që më ne kena bo plan. Gradualisht, kadal, kadal. Okej. Po dal pra unë kur të është në ora këtu. Edhe tham, s'po më rrije diçka në shpe, u bo bajat, ose Unë e diçka. pajtohna me njerë, Edhe ti po. thu, po vëlla mirë, ja dalim pak, edhe qashtu. Qashtu se mos, mos po luj për mend me ki komplet. Hajde. Pra po të më thirë këtë dësët një ahë. Qele be qele. Astrit, e një këtë person? Hej, hej, hej! Kështë njani më thomë? Babën e dikuj. Që ma ka lanë dikush amanet ti me e kërcnua. Me bo mi ndodh naj sen vllavit tem. Edhe thmi ka me vra. Ej, kush ma ka çu zanin? Shpëtim! Ano e vrajti.